Pas rehabilitimit të shtratit të lumit Lana, pritet të marrë zgjidhje dhe furnizimi për ujë të pishëm nga impianti i Bovillës. Nga konferenca javës botërore të ujit në Amsterdam, kryetari bashkisë Erjon Veliaj paraqiti sfidat kryesore të Tiranës duke vënë fokusin tek dy fishimi i sasisë së ujit për qytetarët. Në fund të këtij viti dhe fillim të vitit tjetër 2020, ne duam që për 100 vjetorin e Tiranës kryeqytet kemi zgjidhur përfundimisht shtesën e impiantit të Bovillës. Pra do të dyfishohet filtri që fut ujin në qytet, dhe duke dyfishuar filtrin, dyfishojmë edhe sasinë e ujit që shkon në të gjithë rrjetin e shpërndarjes së qytetit tonë. Me këto dy fishime, si të prurjes së ujit, po si të filtrit të ujit, besoj që zgjidhim përfundimisht çështjen e sjelljes së ujit në Tiranë. Kryebashkiaku vuri theksin gjithashtu tek zgjidhja që ka marrë problematika e kanalizimeve. Një pjesë e madhe komplet jashtë rrjetit, komplet në zona informale, komplet me shtesa pa leje, por edhe aty në zona si Astiri ku kanë pasur leje pallatet, kanë qenë me ujpusi ose me gropa septike pa kanalizime. Lumi i Tiranës tani është një prallë nga e kaluara, por kjo s'do thotë që sfidat kanë mbaruar. Velia i shtoi se pavarësisht zërave kritik dhe cinikëve, koha ka treguar se historinë ndryshon njerëzit që bëjnë punë konkrete.